Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithë dhe mirë se vini në Euro 24. Sytë dhe zemrat e miliona shqiptarëve kudo në botë janë sot të fokusuar te kombëtarja kuqezi me Djemtë Silvinjos, që ka një takim me historinë, pasi jemi ende në lojë. Shpresojmë dhe besojmë se ndaj Spanjës mund të vënë në jetë një mrekulli. Fureja e kuqe është tabu, por Shqipëria luan gjithçka për gjithçka. Me Zotin përpara, shpresojmë që sot të arrijmë një rezultat historik. Mireliosa dhe Shpëtim Duro, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua dhe sonte. Ndërkohë Me mbrëma. Thashtë se gjithmonë ke nga një ndërhyrje. Asgjë. Ndërkohë që sot kam sjellë dhe një përforcim defensiv. Ish lojtarin e kombëtares shqiptare, Salvador Kaçaj, me mbrëma, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ftesën. Do duhet ta nisnim pak bashk diskutimin përpara se të shkonim në lidhje direkte nga Düsseldorfi. Beson te mrekullit? Natyrisht te mrekullit. Beson çdo që njerëzore. Edhe ajo që thatë ju, është vetëm një mrekulli mund të ndodhë sonte që në futboll mund të ngjasen shpesh. Mendoj që veprimi që ka bërë tani Silvinjo që ka larguar hyjsen është një plus i madh. Po, do ta diskutojmë edhe pak më vonë gjithsesi. Po, dhe mund të ndodhë mrekulli. E urojmë gjithë që inshallah me para Zotit të thatë ju. Ndërkohë, profesor Duro dje ke shkëlqyer. Ke bërë një përmbysje fantastike me do pjetë me Josa, mos më shiko ashtu Josa. Ka fituar të dyja bastet më brëmë. X për Gjermaninë edhe fiton Hungaria, ka barazuar në 3-3. Me do pjetë, sa më fitova X-in. Edhe unë pra X është. Po për 2-1. Po si 2-1, mos e ishë 3-2, ta njëni 3-3. Po pra, përmbysje, së është përmbysje kjo, ka barazim. Barazim atëherë. Qërë fjetim rikë? X. Filim? Kjo, X edhe fiton Hungaria. Si ditë? E Elisa fiton Skocia. Jo, Gjermanin X nga Zori X. Po që e Zvica shumë si skuadrë, skuadrë forë shumë. Po dhe Gjermanin... Edhe do diskutojmë pastaj, sepse e kopë thonë, testi i rësi i... Testi i vërtet i Gjermanis dhe me Zvica, me Hungarin, me Skocin. E vërtet. Po Zvica ishte më mirë se sa më mendua. Skuadrë forë, Zvica... Po më mirë se sa më mendua. Po prava. Si doj që tjetë... Rëndësishmë është... Dhe u shkova ke X i Gjermanisë. Edhe ti, do t'a gjithë. X i shtë i pandajtë, fitore me do të Zvicra. Gjithse si, profesor Duro ishte i bindur e gjeti në kohë, nuk ka diskutime fare. Boni shumë përpjekje për të mbarazu. E parazu, se? Në thashur, pjesë të dy të gamërë. Por, spektakli është vëtëm për sonte, të shohim se si do shkrim për ashikimin. Kemi neshet direkte, mësën. Ndërko, do të shkrim live tani, direkt nga Düsseldorfi, ku do tjetë i dërguar jonë Kristi Yn, Kristi Sejtlari, Kristi Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Drevita. Kristi, e shoh që e brenda ambienteve të stadiumit, do të më thuash pak si është atmosfera në stadium, si ka qenë atmosfera gjatë kësaj dite edhe në rrugët e qytetit? Po, në pak Düsseldorfi është kryer qendra e shqiptarëve. Gjithë çdo shqiptar në kudo në botë nuk ka si mund të mos i kthejë sytë nga Düsseldorfi ditën e sotme. Për në orët e parë të mëngjesit, do të themi festa ka vazhduar që në dije në darkë, ku pa fund shqiptarë, spanjollë kanë festuar bashkë me tjetrin. Ndërkohë, gjatë gjithë ditës ka pasur, le të themi, marshime të tifozëve, këngë, valle, atmosferë elektrizuese. Pastaj, sa i përket pjesës stadiumit, aktualisht mund të them që është mbushur e 80% e kapacitetit, sepse këta edhe një orë pak nga ndeshja që do të nisë në Spanjën, po e të themi që shumica shqiptarë janë në shqiptarë. Mirë, së bashku me Kristin, duke qenë se do të na tregoj pra formacionet e ndeshjes Spanjë-Shqipëri, do t'i ndjekim edhe grafikisht. Kristi, e fillojmë me formacionin e Shqipërisë? Po, por ta e shbesuar Thomas Rakoshës si edhe në ndeshjen me Kroatinë. Ndërkohë në kraun e djathë, Silvinjo ka vendosur në minuta e parë Ivan Dallion, duke ullur në stol El Seid Hysaj. Ndërkohë, Berat Gjimshiti, Alin Dajeti, dhe Mario Mita është pjesa tjetër e mbrojtjes. Ndërkohë me fusha nga ndesha me Kroaci nuk ka ndryshuar, ku Bilbera Madani, Kristian Aslani dhe Qazim Laçi janë në formacionin startues. Dhe për para po ashtu Bajrami Mana dhe Jasir Asani është po ashtu njësoj si me Kroacin. Nuk mund të themi broja është ullu në stolë ndeshen me Kroacin, ka netur në stolë edhe ndeshen me Spanjën. Ky është informacioni zyrtar nga trajneri Silvinjo për ndeshjen me Spanjën. Me vetëm një ndryshim, ai El Seid Hysaj dhe Ivan Dalliu nga minuta e parë. Po Kristi, do të shohim edhe formacionin e Spanjës. Po.
një minutë. Ne nuk e kemi akoma ende grafikisht Spanjë, po Kristin, nëse ti... Edhe unë po 5-10 minuta që dhe më bif materin të kisa e UEFA. Okej, nuk ka problem se do të shojmë pak më vonë atere. Totalisht, një vje që... E ndryshuar. Asni nuk lundohë nga në vëdeshtë dhe parë. Me Spanjë, nga Spanjë. Do flasim pak për Shqipërinë dhe pas të diskutojmë për Spanjën. Kristi, për parë se ta mbyllim bashkë. Gjithë me që? A, ke ndonjë më rrugë të fundit? Informacioni i Spanjës. Po për gjitha? Komplet. E gjitha? Gjithë, pas për është. Unë duke e dorë janë drejt 20.000 shqiptarë pa frikë në stadion. Duke që në basë dorë fundit, në betet e të themi shpaqa me bukur që pritet të shi e ditën e sotme. Të gjithë shmesojmë për një fitore. Kristi, me qenë se do të takohemi për sëri bashkë pas ndeshjes, do të mjapësh edhe një parashikim për ndeshjen? Unë parashikime nuk e se janë shumë i mirë, por e të zemë që... Kështu thonë, edhe duru me josëm, po kanë shkuar 3-3 tani. Okej, unë po zemë sot së në një mbrojtës dhe e fitojmë një 0 po zemë. Kaq mjafton, kaq na duhet. Kristi, faleminderit shumë për këtë lidhje, do të shihemi përsëri bashkë në fund të ndeshjes. Faleminderit, shikim të mbarë. Duro, vetëm një ndryshim të kombëtarja shqiptare, ndryshon vetëm Hysaj me Balliun. Normale, domthonë, sepse edhe Hysaj ka luajtur dy ndeshje plota, ne kemi diskutuar shumë herë këtu, kur ke alternativa të mira si Balliu dhe mos luaj si moment, paka shumë është, ne kemi folur me Elin e njëtë informacion që luajti ndeshjen me Kroacinë, edhe është normale. Kishim pak që mund bote ndryshime të plota, për shumë Manaj me Brojën. Brojën. Me gjithse Manaj u paraqit shumë mirë, pra dhe Broja mirë u paraqit ndeshjen e parë. Edhe, mendova, thash, edhe Smailin, ndoshta, duke patur parasysh që është i futbollist shumë cilësor, nuk është aktivizuar fare, dhe me ndovë të mund të aktivizohet edhe Smaili sot. Por, formacioni është normali për modohet. Jo, sa si të duken lëvizit e bërë nga trajneri Silvinjo? Ska një lëvizit është. Një lëvizit. Se edhe një lëvizit bëhet lajmë është pa diskutim. Lajmë është edhe fakti që nuk është aktivizuar Broja sërish, dhe më thënë. Jo, dje isha i bindur që Broja mund të aktivizonte. Nuk aktivizua një lojtari si Balliu që të gjithë po e kërkonim. Po, për dërsa po e kërkonim gjithë dhe ati do t'i jebet shansi me lujtë, qovim se sa do t'i justifikoj. Qovë Balliu, qovë kushe di se qëfar ndryshimi tjetër mund të bëhet gjatë lojës. Për mu, formacioni bazë është në regullë, formacioni bazë është në regullë, lëvizje në vendosje nuk ka. Këshu që do të shikojmë... Impenjimi do t'jetë 1.000.000%, kështu që nuk është asë një problem, sepse lunë Balliu dhe nuk lunë Hysaj. Nuk është një problem i matë. Sigur nuk dhe ishte problem, të lunë dhe Broja me Manaj. Pra të dy, nuk është gabim. E rësishme është aja që diskutu me rësë tjeder, është okej, tani, e rësishme si do interpretohet loja, edhe si do ndëry gjatë ndeshjes, mos ndodhi se me kërasim që ndëryrit ishim me vonesë. Ne përmenëm dhe dje, treshja mesit fushës nuk është ndërshu, është një të vendosje, edhe luhet me një 4-3-3. 4-3-3 ose 4-1-4-1. E njëta situatës me kërasim, s'ka ndërshim fara. Salvador, si të duket formacioni i Shqipërisë në këtë sfida? Do dohet kishte ndonjë ndryshim tjetër, ndonjë lojtar, ndonjë preferencë që do doje ti pra personalisht ta shije nga minuta e parë në fushë? Unë kam qenë në orën 2 një emision tjetër dhe sigur më ka dëgjuar. Unë mendoj, jam më i del për det, me qenë se smerëm me trajner Lekun, të zëtrit janë trajnera dinë më shumë sonë. Por mendoj që Hysaj e kam bëllë kapitull me pëmëtarën që me në kone rejës. Kur lojtari ka bërë njëherë, dyherë, treherë dhe nuk ndrohet, është problemi trenerit. Besoj që i ka thirë energjezis dhe ka bërë veprim në duhur. Mendoj që du t'ishe Ismaili në vendin e Ajetit, sepse Ajeti është javasht dhe Ismaili është me fort luftën aira dhe në sparkat, në topët e që sa duket shumë punë, mbrojtja jonë. Përse për këtë Manajt, unë mendoj që do t'ishte më rëndësishme aktivizimi Brojës, se Broja është jetur për t'luitur, Manaj është ka kalu një kampionat shumë t'lodhur, është lodo të më thënë në Turqi, dhe mendoj Broja do ishte mëj freskët. Me gjitha të, mund të aktivizojnë pjesën 2-25 minuta,
dhe shpresojmë që mos vënohet përsi në ndrimi, sepse me Kroacinë besoj që të kjo vënesë që bënë në ndrimi ndikoj edhe në rezultatin tonë 2-2. Sepse po të futet broja, aty kishe shumë hapësira për brojën dhe do të dashatron dhe mbrojtën krate, sepse mbrojtën krate ishe shumë avasht. Dhe ishe pikisht për të futu broja, që gjithë cilë nuk e bërë, Silvina. Ndërko, Duro, kërkuam shumë të gjithë futjen e aktivizimin e Arbër Hoxhës, që nga minuta e parë nuk ndodhë sërish, ndoshta vazhdon të jetë kjo mini teoria, po themi që ndoshta e për mirë aji në pjesën e dytë, ka thënë dhe profesor Mireliosa. Tu është problemi që formacion është okej, edhe ne dim si trener, kur gjithë gjithë shkon okej, nuk bëhë ndryshime shumë formacion. Pra është formacioni i njëtë me Kroacinë. Unë këtë them për Arbër Hoxhën, që kemi ka super potencial, si muqi, si broja, janë element që për shumë nuk duhet luaj Arbër Hoxha 5 minuta, si shluiti me, ose ka luajti total 25 minuta. Duhet këtë më të e për minuta. Pra, nuk është gabim që së shfut formacion, për e rësishme, sot, si pas situatëve të lojës, këtë minuta shumë, që të rëgojë akumë më shumë potencialin e ti. Pra, kemi alternativat jashtë zakonqë, mësull, Muqi, Arbër Hoxha, Manaj, aji Broja, pra kemi shumë. Për këtë dojtë pjesja pak edhe profesor Mirelin, Josa, mendon se Broja pra dhe Hoxha janë ato alternativat që mund të ruaj si surpriz, po themi, treneri Silvinio në pjesën e dytë, ndoshta për të dhe një freski skuadrës, për të befasuar ndoshta dhe kundërshtarin. Gjithmonë në vërësisë se si do të shkoj 25 minutat e para. Do të shikohet rezultati, e themë fund. Do të shikohet rezultati. Aty do të shikohet përveç rezultati dhe qëfar freskije do të kenë lojtarët në veçanti. Pra, kur themë, sepse nuk është të thëmë që ne të shofim vetëm lojtarët e sulmit, alternativat e sulmit e tjera tjera. Ne do të shofim dhe pjesën tjetër të skuadrës si do të funksionoj. Edhe çdo ndryshim pasaj do të bëhet në vërtësi të rezultatit. Edhe nuk ka ndaj problem të ashtu se sot po luan Balliu, shumë mirë që po luan Balliu, nuk ka asnjë lloj problemi. Do të luan Bajrami në krahun e vet, i cili ishte i padiskutueshëm, unë e thash dhe më përpara, sepse edhe Arbëri është një lojtar i cili kur fillon lojën e fillon disi i ndrojtur. Dërsa, kur futet në lojë, më vonë, kemi një rezultat tjetër ti, dhe është më entuziast, jep më entuziasm lojës. Sepse, nuk dëpërej fare, është edhe arsyeja të që thamë djene, sepse mesi fushës, Laçi, Aslani, Ramadani, ka qenë perfekt, ka qenë treshe jashtë zakonisht, meritimen, ndeshje me Kroacin, trajneri s'ka deshta për ishë këtë treshe, se thamë, po të jargonë të Laçin, do aktivizonë të Bajramin, dhe pasaj Hoxhën. Pra si fillim, Asanin nuk diskutohet, a i ka atë bindin e vetë, por edhe ndeshje me Kroacin, e si fikoj vetën plosisht Asanin, sepse është lojtaj që kemi thënë nuk ka alternativë në kraun e ti, më mënyrën, se si luan futbol. Më mënyrën se ndërtojmë lojën e? Shpetim, po, që vendimit ke për Hasanin që ka 7-8 mëjë që nuk luan futbol? Dëgjo, Salvador. Edhe ndeshe me Kroacinë ishë lutarë më i domës. Ka rase, dhe të thonë drejtëm, se ka bindje për tajnere gjitha ne, jo vëtëm puna Hasanin, dhe këmëtarë, tërgjë dhe këmëtarë tjera të shime emër, disa lojtarë që nuk luin, edhe tajnere këmëtarës ka besim ke Salvadori dhe aktivizon. Lujë i mirë, e i stifikoj, dha asis e në golit, dha asis e tjera për golit, por e rësishme o minutaj. Për këti, ka qenë Kroacia sot i me Spanjën? Po, me Kroacia lujë i shumë. Po, me Spanjën është të gjë, Italia është të gjë, Kroacia është të gjë. Sot dhe kemi nevoj për lojtarë që janë, po thejë, për fusko si Abrashi, që janë defensiv, që me së fushën që janë shkatrusë. Ate kemi thonë... Si Abrashi, po Abrashi lunë potencionet e qendrës. Jam dakord, po dhe edhe Asanit lunë qendrë, i të heqë lunë, nuk lunë ekstrem për para. Asani është ekstrem për para. Pa aty i rështuar popër gjatë lojtë, po mire që kojë përështuar. Ti ke dëtëronë këndështarë? Ka pari për themë. Salvador e bërë pytje në... Kuj kishë me Italinë, Asani? E për gjithë ishë poshë me si shë me Italinë. Ishë më sa ty me pa më dhjithë. Vetëm broj ishë dhe vequa. Ti bërë pytje që s'ka lujtë. Ne ishë më pa lujtë. Aty që ndëronë. Oshë normale
Por trajneri ka besim. Jo, nuk është normale, mos aktivizoj ndonjë. Jo, është normale që mos aktivizohet, po ai ka bindje dhe normalisht ai sifikohet me kurasimin e mirë, kupton? Ske çfarë të thosh trajnerin për këtë zgjidhje. Problemi është vetëm kjo që thotë ju, që minutazhi që i ka pas në kampionatin kulu, nuk ka qenë ai farmë. Po, ai ka besim, nuk do të thotë, pa utilizuar. Po nuk do të thotë që ky lojtar mos luaj 45 minuta. Për 45 minuta ai mund të marrë frytën e punës, do të thotë ndryshim. Ka 45 minuta ka luajë, janë dhuru pjesën e dytë, do të thonë drejtë. Me italianisht do të shkojmë live tani në një tjetër qytet, do të shkojmë këtë radhë në Vlorën e Flamurit. Nuk vazhdojnë diskutimet në studio. Do të shkojmë live në Vlorën e Flamurit, e cila është stolisur kuq e zi, ndërkohë që në këtë mbrëmje të veçantë nuk mund të mungojë as bira e parë shqiptare, bira Korça. Do të shkojmë live për të na përcjell atmosferën gazetaria jon Megi Latifi. Megi, mirëmbrëma. Trevisa, mirëmbrëma, faleminderit. Këtu është një atmosferë fantastike dhe unë personalisht jam duke shijuar dhe jam shumë e lumtur që shqiptarët bëhen bashkë në të cilat evente siç është edhe kampionati evropian. Megi, të kam shumë zili sepse në këto momente do doja shumë të isha aty me ty ndoshta për të shijuar edhe një birr Korça. Zili duhet të më kesh se këtu përveç se është atmosfera shumë e bukur, është edhe bira Korça që është bashkëqyruese çdo qytetar çdo tavolinë dhe ne nëpërmjet pamjeve do ta tregojmë të gjithë atmosferën këtu. Ajo që mua më bën përshtypje që janë të gjitha grup moshat, nga fëmijët e vegjël deri tek të moshuarit që janë mbledhur për të parë ndeshjen e sotme, e cila është ndeshje historike dhe që të gjithë ne urojmë një zëri që të kemi një fitore të merituar. Do doja që të përcillja pak nga pamjet e fanzonës këtu në Vlorë, këtu ishin disa zona ku do të festohej mbrëmja e sotme, por ashtu sikur se ta përmenda, janë të gjitha grup moshat dhe më lejo tani me një fëmijë. Po. Përshëndetje, ke ardhur të shikosh ndeshjen ti? Sa mendon se del sot Shqipëria? Me 2. Sa? 0-2. 0-2 për ne, fitojmë ne, domethënë. Po. Fëmijët kanë gjithmonë një intuit shumë të vërtet, kështu që duhet edhe ta besojmë vajzën. Trevisa, kjo është atmosfera në qytetin e Vlorës. Sa del Shqipëria sot? 1-0. Sa del Shqipëria sot? 1-1. 1-1? Pse 1-1? Pse për razim? Nuk synon fitore? Fitore dhe synon. E atë shohen që parë mendojnë në qytetarët për... Sot, sa del Shqipëria sot? 2-1 për Shqipërin. Sa del Shqipëria sot? Mos më ndo shumë. Apo, pa. Vetëm barazimi. Megi, do doja dhe një parashikim nga ana jote, sepse jemi në limitet të kohës, dhe vazhdo pastaj shijo të gjithë atmosferën që është krijuar aty. Një parashikim, pra, se si do... Ndeshja sot del barazim dhe humbet Italia. Humbet Italia? Por, ne na duhet fitoria sot. Faleminderit shumë, Megi, për këtë lidhje. Faleminderit. Mirë, do të kemi gati, kam përshtypjen, edhe formacionin zyrtar të Spanjës në ndeshje ndaj Shqipërisë, do të na shfaqet tani pas krahëve tanë, ku trajneri De La Fuente do të luajë me formacionin 4-2-3-1, pra me modulin e till, e nisim në port me Raja, Grimaldo, Laporte, Vivian Navash, Merino, Zubimendi, Oyarzabal, Olmo, Torres edhe Joselu. Duro. Totalisht ndryshim. Komplet një lëvizje. 100%. Ne e kemi thonë. Po, jo, shpëtim, kjo është. E kemi thonë, po. Sa do të thur. Po, po. Ne e dishim, mos ka ndodhur 11. Mos 100%, 90% të ishte, sepse është 100% sa do të thur. Është kualifikuar. E dyta pastaj e kemi thonë që 11-ja e dytë e Spanjës ti shikojmë, ti analizojmë. Tani kemi të hapura kartat, do të pas për këtë formacion. Pra, shiva, portieri është i Arsenalit. Ti lum. Dy krahët janë Navas, futbolisti i famshëm, i Sevilles, Grimaldo i Leverkusenit, Vivian Laporte, dy krahët e sumnit janë Torres i Barcelonës, Pyga Realit Madridit, që i dha Champions League-in, Olmo, para janë lojtarë dhe unë nivellit të lartë. Edhe kjo, thëmë unë arsye që a i ka bërë këtë rotacion. Pra, me ne kanë shumë diferenca. Kanë diferenca, por... Pa tjetër, e kupto? Pa diskutim, Spanja pra është e frikshme me formacionin e parë. Nuk ka rëzëshmërinë aty e tre futbolistë që thamë dje, për mua ishin Jamal, Rodri, që është pika kyqe e Williams, edhe Williams, që ishin super form, që ato të qërentojnë.
Duras, kjo është avantazhi jon. Jo sa si e shef formacionin e Spanjës. Unë shikoj. A duhet pas frik pra kjo është pyetja që shtrohet duke parë 11 vjeçë komplet të re. Unë shikoj një formacion shumë frikshëm. Mund ta kem pak koordinimi që mund të kenë to lojtar me njëri tjetrin. Por Olmo në shof që të luajë në krah të majt. Nuk do të luajë mbrapa Sulmosit Olmo. Orazabal do të luajë mbrapa lojtari i societatit do të luajë mbrapa Sulmosit. Dhe pjesa tjetër do të jetë të njëjtë. Pra për shpëtimin për Meni, Grimaldo, Navas, janë Laporte. Janë lojtar, vetëm e shikoj pak e koordinimi që mund të kenë të lojtar. E më kanë luajtë ato. Po të gjithë bashkë nuk kanë luajtë as Jeshkuti. Shumë pak. Dhe jo, Torres, Olmo, Jorizabal, kanë kohë që janë në ekip kombëtar. Kanë luajtë, po kanë luajtë me lojtar mërëna për mërëna. Ajo që kanë përshtypjen unë është ndoshta është Dani Olmo edhe Torres ato që bëjnë pak më tepër diferencën nga kjo 11 që pra. Jorizabal i Sociedadit, ta super lojtar. Olmo ka qenë lojtar formacionit gjatë gjithë eliminatorëve. Olmo është lojtar kyç në skuadrën që luan. Po të kapim një rast tjetër, është Grimaldo i Leverkusenit që është në super form edhe Luna i Kukurea në formacion. A kjo pra është Luna Kukurea. Pra çan niveli ka ky do on atë çka ka treguar këtë sezon. Kështu që janë gjithë për fat prishëm, e kupton shpëtim, për faktin se Grimaldo ke Leverkuseni, Luna 5 dhe shtyhet shumë më përpara. Ndërkohë, Salvador, e di pse pyes pra për Dani Olmon edhe për Torres, sepse ato do të kërkojnë se s'bën pra formacionin titullar edhe për ndeshjet e tjera dhe sot do të bëjnë maksimumin. Kjo është një rrezik për ne, por plusi është që Thamireli, dhe unë te kjo shpresoj. Të mos koordinimi këtyre, sa do të thotë shpëtimi kanë luajtur ata tre bashkë, nuk janë njësoj si 11 çfarë parë. Se 11 çfarë parë ja din të gjitha, po themi hilet, boshtiqet, daljen, mbulimin e tjerë njëri tjetrit. Këta këtu shpresojnë, mos koordinimi këtyre, ka dhe Mirelia, më plotisht dakord Mirelia, vetëm kjo është shpresa e vetme. Dhe edhe shpresa tjetër është një mëdhe që totale, nuk ka hera parë që shumë, nuk ka ndodhë një herë, që një ekip... Po pra, ndryshimi komplet një mëdhe që është hera parë, që rasti rrallë që ka ndodhë në të tjetër kompeticione, te kjo shpresojmë, as gjithë kundë, jo se te kjo nivelli atyre nuk diskutohet, nivelli atyre është i padiskutueshëm. Pikërisht për këtë ndryshimin e formacionit, do doja të pyesja pak Durën. Profesor, është një statistikë, po themi, pak sa në favorin tonë, sepse Spanja nuk ka fituar kur me formacionin e dytë. Në asnjë ndeshje, që ka bërë De La Fuente, pra trajneri De La Fuente. Shpresoj të ndodhë dhe sot, kusia ka bërë në njërë tjetër një ndeshje, në ndeshuar asnjë herë. Me ndryshimet e bërë, atë ndeshje misore, të gjitha nuk ka arritur të fitoj. Olmo ka qenë lojtar gjatë gjithë eliminatorëve, ka qenë lojtar bazë i formacionit Spanjës. Erdhi problemi që dy lojtarë të rritë Spanjës luajtën të luajtën mirë. Jamal dhe Williams. Jamal dhe ai nuk mund të ndryshojë tashti të dërsa ato luajtën mirë, ndeshjen e parë, luajtën mirë, ndeshjen e dytë. Fituan 3-0 me Kroacinë, fituan shumë bindshëm me Italinë, pavarësisht se 1-0. Ndryshimet i ka me pikatore. Dëgjoj, i ka me pikatore, ai s'mund të ndryshojë për formacionin bazë si për tashi skuadra e ka arritë qëllimin e saj, është kualifikuar, ai do të shlodhë të skuadrën. Natyrisht. Un prap e përsëris sepse në krah janë Torres dhe Olmo, janë dy super lojtar. Ferran Torres. Por momentalisht ne kemi i favor sepse nuk kanë rrezikshmërinë, ne i dim shumë mirë lojtarët Winker krahasi Jamal që ishte i padiskutueshëm dhe Williams. Kjo është i avantazh. Të janë super lojtar të mirë, por nuk e kanë atë rrezikshmërinë e koordinimit me njëri tjetrin, koordinimin me mund të jetë. Shpresojmë që kemi natë. S'kan atë që fitojnë superioritetin me një gjithë bëj diferencë. Ktu kemi avantazh vogël, nëse kemi avantazh, por ku ka avantazh me këto? Ku diskutohet avantazhi? Unë mendoj shpëtim që ne nëse i presim këta në mesin e fushës, pra largohemi 30 metra nga zona jonë 16 dhe i presim këtu, ne do kemi sukses. Nëse ne tërheqim mbrapa. Si u tërheqim me Italinë, ta do të shtypim, do të bëjmë një shtypje edhe me Mirel, ti, Salvador, është e vërtetë, sepse ato do t'imponojnë lojën, se kanë mënyrë lojës. Jo, jo, po mos në imponojnë. Po mos nodhi, mos nodhi me, si me Italinë, që u mbrojtëm gjysëm fushën tonë, por nuk reaguam. Se edhe me Kroacinë, të kujtohet, pjesën e parë, ne u mbrojtëm gjysëm fushën, por ne nga të spumë 4-5 herë. Italia, më shefi tonë, më letarë tonë, në vetëm shikoshës tifoze, ishte hera si radhë. Kjo së të shumë. Dhe loja Italisë ishte hera parë që trenerë, që është nga tolerumë. Më të dhejtë botë, që lutin stil tjetër, lutin të mështruar, lutin si Spanja, apo jo?
Pak a shumë. Dhe i diku. E dakor. Po jo. Nuk luti stilin italis. Stilin klasik italis. Nuk luft. Se ishte tolerimi jo. Spalletti që nuk spalletti ka ndryer, ka ndryer te. Spalletti që edhe se bën Italia me me Spanjë, edhe Mancini, edhe Mancini, edhe Mancini për. Nuk nuk e la Spanjë. Edhe edhe Mancini në kampionatin evropian të kaluar. Po si Spanja ti shpëtim. Edhe Mancini në kampionatin evropian të kaluar ka pas shumë ndryshime në mënyrë loje. Po po, jo këtë të Spallettit, Mirel. Bërë një lojë të jashtëzakonshme të tipit parë për Italinë. Ishim ne i dishim ne të lutëm ne, e jasodhëm ne ujin aty ku e donin ato. Edhe mendoj që edhe goli i parë që i na dhënë edhe neve ndikoi për ne kemi të situu Salvador, pjesa parë me Italinë. Ne nuk e dhëm, ne u mbrojtëm, po këto treshja e mesit fushën tonë zbon të pasi me bashk. Pra, pasin, jo treshja, jo. Ndryshme që nga cmurë, nga cmurë, ke parasysh, shpëtim, ndryshja e mesit fushën, se u lujt me mënyrë tjetër. Në neshin me Italien, është lujt me mënyrë tjetër, është lujt me 1+1, në neshin me Italien. O Mirel, kjo s'do të nëllë dhe sot, shpresojmë. Se ne gjysë fushë dhe rrimë, nuk diskutohë se ato nuk të imponojnë. Po është problemi kur të kapim topin, kemi pak futbol, nëse demokracia kam ka përfunduar, po ne luajmë mirë, po do të themi se ishte Kroacia më zeze e historisë, më dobët e historisë. Mirë. Nuk mund të gab më Kroacinë në do të flasim normal për Shqipërinë në fund të ndeshjes. Dakor. Po flasim tani të doja pak një parashikim të nxehtë. Kuotimi fitoria e Shqipërisë 7, X-i, pra barazimi 4.5 dhe fitoria e Spanjës 1.4. Duro parashikimin. Dgjoj, tash ne jemi gjithë dëshira... Dy versione, pra një si tifoz dhe një si profesionist. Dëshira zemër është që fitoj Shqipëria, e kupto? Por, realiteti, kemi ne jemi të futbolit, e kupto? është shumë i vështirë. Edhe unë s'ma thëtë zemër të them do të fitoj Spanja. Por, realisht, jo me logik, shpresojmë ka zotë, fitojmë ne. Ose të barazim, që të temë. Po, pëse më shashtu? Unë mendoj që do bëhet një ndeshje shumë e barabartë pjesë në parë. Pjesë në dy do hapet në ndeshje. Do hapet në ndeshje. Që do thotë? Do fitojmë, apo s'do fitojmë? Si e thotë? Që ne dëshënojmë gollë? Mos ma lekë shtu? Dëshënojmë gollë, thashë. A, dëshënojmë gollë? Po, dhe mund të pësojmë pas të puna është a fitojmë, a s'fitojmë? Dëshënojmë parë. Okej, në regull. Salvador? Tek mrekullia që thati ju. Besojmë tek mrekullia. Okej, mirë. Me që jemi të mrekullia, shpresojmë gjithë që të ndodhë kjo mrekullia, se do ishte... Dëshira shumë madhe, po dëshira ka diferencë me realitetin. Do të shohim tani... Mëmësia dhe dëshira dy gjëra ndryshme. Shpresojmë të mrekullia, pra. Do të shohim pak tani pemën e famshmet, rrugëtimin e ekipeve për në fazën tjetër. Kemi Spanjën, që është e sigurt në krye të grupit B, por nuk dihet ende se kë do të ketë rival pra në fazën tjetër. Ndërkohë, Gjermania, që është kualifikuar si e para e grupit A, do të përballet me të dytën e grupit C. C. C, po. Që për momentin është Danimarka në atë pozicion. Nëse do të kalojmë duro, në çarkfinale do të kemi një Spanjë-Gjermani. Është favori Spanja, numri absolut. Që kemi parë dy ndeshjet, tre ndeshjet. E ke kapë shumë kishë me Gjermanët. Ka dalë fjallë drejtë që, besoj. Thash, dy ndeshjet e para, thash Gjermania, pa tjetër që është favoritë, së është skuadrë, është shumë efort në aspektin sulmus, po ka probleme në mbrojtje. Pam ndeshjet më Ungarinë që u deportojë disa herë. Edhe thash, testi vërtet dojetë me Zvicër. E pa, umi ndeshjet me Zvicër, fati. Nuk ashtu. Ndërkohë, jo sa Portugalia do të jetë një nga rivalët tonë, nëse ne do të arrim të kualifikohemi, pra si një nga 4 vendet e treta më të mira. Se mos të ashirem dhe një ndeshjet e ti me Portugalina e Ronaldos. Portugalia është skuadrë shumë e fort, por ne kemi pas precedent mirë me Portugalinë. Kështu që... Se haron njëri golin e balet, jo? Po, si të haron golin e balet? Golin e balet të qoj ekipin atje ku... Kam lytur dyherë këtë Portugalisë. Kështu që... Kam lytur dyherë këtë Portugalisë, në pas fatin. Më të themi që Portugalia është skuadrë shumë e fort, por ne do të mërojmë punë sot i erë, edhe pasaj të shikojmë së duhet me bë parshikimet tjera. Ndërkohë nga ana tjetër e pemës, kemi Zvicrën, e cila do të përballet me vendin e dytë të grupit tonë. Do të përballet me Italinë ose me Shqipërinë, në rast se do në të ndihmojë fati. Se, po të fitojmë me Spanjën, dalim me 4 pikë, një barazim Kroacia me Italinë.
ekip shumë kompakt, me një xhak të jashtëzakonshëm, pra një lider absolut, do të thonë, tek rezili, edhe nga performanca e tij, po edhe nga respekti që ekipi, do të thonë, ekipi i tij ka për figurën e tij. I bindën të gjithë, është ka... Atë që duhet të them edhe për ekipin tonë, shpëtim. Kapiteni jonë që nuk po... Së për analizohet si lojtarë, Jim City, nuk e lunë rolin e vatës ose të canës, pra të bërtas ekipit, të organizohet ekipin. Nuk e ka karakteri, të karakteri butë. Kjo është minus për një kapiten skuadrë. Shuk, e lideri ka që... Nuk mund të akush, sepse ne... Jo, e pama të shohim gjonat... Jo, e pama të se nuk po them nuk bërtet, nuk i kërkon llogari, tjerë, tjerë, tjerë. Ishte ndryshe, ne isha me Italinë... Kapiteni skuadrës, Mirelli është kapiteni skuadrës. A që është e karakteris? Unë kam parë, a që është karakteris, unë kam parë Mateus, duke i gërthit Klinsmanit, për shumë, dhe duke i net galdito, në kuptimin figurativ fjales. Mendoj që Zvicra ka ekip shumë mirë, po dojtë i lojë hapër, 50-50. Ndërkohë, tifozët tanë, tifozët kuqezi, shikoni sa të bukur që jam, si mund mos shkojme në fazën tjetër, një 16-tave. Janë pamje nga sot, nga Düsseldorfi. Ma dje edhe medjat e huajs, do mos ato gjermane, kanë bërë edhe shkrime për tifozët shqiptar që i duhet këti evropiani në fazën tjetër. Kjo është gjëja më e mirë që ne kemi, pra. Ne kemi dhe bukurie evropiani, në thënë drejtëm, të gjithë ndeshet, pamërsisht se... Edhe po sfitum sot, për mu nuk është në e rësimit luet me dignitet, sepse nuk është dram që të humbësh me Spanjë. Pa diskutim se është. Në që ose këni pa dhe deklaratën e Jim City-t e nxjerë, atë paka shumë atë thelbin, tha duhet luim, por duhet edhe ti ngacmojmë pak. Pra, e di superitetin e Spanjës. Do t'jemi të shi realist. Edhe në që ose humin, ne... Thashe kemi fitu kampionatin, me ata ambjente, me tifoza, me barazim me Kroacin, ngusht me Italin, me probleme gjëra që ne kemi diskutu, por e përgjithshme... Ka qenë e mirë. Ndërko, do duhet një koment shumë të shkurtur edhe për ndeshjen tjetër të grupit bëtë, dhe mes Kroacis edhe mes Spanjës, e nisim bashkë duro me shenë sashtu? Italis. Po, Italis, pëse nuk e di pëse them Spanjës, Kroacis, Spanja, ti më... Kroacia e kom pashe dhe formacionin e Italis. Ka ndryshime? Jo, ka ndryshime? Ka ndryshime. Kroatia? I Kroatia një vetëm, s'ka futur Perisic, Pasalic, pra ka krau majtë. Kurse Italia ka 2-3 ndryshime. Kus janë? Nuk ka futur atë... Skamakën s'ka futur. Skamakën edhe Kjezën. Nësun, ka fut Di Markon, ka lykë 4-3, ka shtu... Jo, Di Markon është i vë... Lundë Darmian. Ka fut, e? Lundë Darmian, edhe Di Markon nga kisi ofensit. Po edhe atë sulmusin e të gjendrë të gujë. Dilo Rancën do ngrejë më tepër. Jeme 4-3-3 lutë. 4-2-3-1. Një parashikim të fundit edhe për këtë sfit, fitorja e Kroacis skuotohet në 3.2, barazimi 3.1 dhe fitorja Italis 2.4. Duket favorite më tepër Italia. Jo, sa? Po, duro. Da, një kush do fillojë? U them barazim. Barazim? Po mbarësisht se shpëtimi thotë barazim, unë dëshiroj që të fitoj Italia. Dëshiron apo do fitoj Italia? Dëshiron. Do t'i mbaj shënim unë? Dëshiron ka me dhonë të fitoj Italia. Dëshiron, oke. Por problemi është që është një neshje, po mërësi se Kroacia nuk ka gjendje të mirë fare, jo vetëm në kampionat, po dhe më për para, atë që përmene dhe Salvadori pak. Unë them që ka një ekip të vjetër, ka një ekip të konsumum, dhe unë, por është një neshje Salvador dhe është një neshje të cilë në cilën mund nëllin gjitha. Sepse, nuk do të qovë një Italia cilër dhe të përsoj në të njëtën formë, si të përsoj me ne. E ka qartë formacionin, shive, lu ofensivi ma një mbrëc. Parashikimet? Unë nuk kam dëshirë, kam parashikimet. Unë shikoj barazim. Barazim. Ose, shpëtim. Marko. Shpëtim, u shikoj barazim, ose do shikoj surpriz fitorën e Kroacis. Fitorën, tani, X apo fitorën e Kroacis? Ose barazim, ose fitorën e Kroacis. Ja, me një duan, tani, se pas të në fund të... Ose fitorën e Italis. Kur fillim e misionin... Me qësë dhe shpëtimit tha X, unë do të themë fitorën e Kroacia. Kroacia. Ta shti që po dalim se skenar për të bo parashikime shumë këtu, sepse këto parashikime tona janë... Për umori, për dhe të parashikimës. Problemi është që unë doja Italinë të kualifikume për para Kroacisë. Për para Kroacisë. Dëshira, pa, natërështë.
Ndërkohë, Duro, bëjmë ne llogari, por bëjnë pa diskutim edhe italianët llogarisë. Nuk besoj se do ta kenë aq të lehtë. Pra Italia pavarësisht se i duhet vetëm një pikë për të kualifikuar luan për të dyja rezultatet. Jo, ato ka avantazhin se ka dur. Nuk pare i falin ka... këto raste, jo, edhe pse ka patur momente që ka gabuar. Jo, ka avantazhin se të lumbur dy rezultate, është normale. Por s'duhet të qëndrojë strikti asaj që për barazimin, sepse asnjëherë kur hyet me 90 minuta. Ndeshja ka situata ndryshme. Por avantazhin e ka se normal që ka dy rezultate. Kroacia do luaj për gjithçka. Sa më shaj ashtu jo sa. Sigurisht unë shoh unë jo më unë shoh ndeshje shumë të rrezikshme. Po shumë rrezikshme, shumë shumë rrezikshme. Sepse Kroacia do të luajë të gjitha letrat për të tre rezultatet. Të tre janë mundshme. Po, po, të tre janë. Mirë, ne e kemi përfunduar për momentin këtu me Euro 24, sepse do të rikthehemi sërish në orën 23 me njëherë pas ndeshjes të Shqipërisë dhe të Spanjës, por gjithashtu edhe asaj mes Kroacisë dhe Italisë. Dhe atëherë kalofshi sa më bukur edhe shihemi pas pak.